Qa ke e moj? Azalea! Është përgjegjësia jonë, pra si atë të doruj! Kam punu dadën e herë. Ku është më vajza? O, Azalea! Po ishto një detyrë nuk ta lën, një detyrë nuk... Nuk është detyra ime, është detyra të dyve! Qa do mi thënë shtëpisë? Qa do mi thënë babëve? Qa do mi thënë? O më baba, të streso më shumë! Stres ndje. Ua, më shumë pas fëmijë more! Çomi. Edhe sa bukur është? Az... O Azalea, këtu jena në një lokacion shumë sekret, sepse ne do bëjmë sleep over. Dhe ti s'ke bërë asnjëherë sleepover, the? Po pse kështu? Ne pas me lënë prindërit. Ah. O Azalea, ti je një njeri i mirë, do me thënë përkujdesesh për njerëzit, kështu që unë dhe ti sot do përkujdesna për Kristin, shi sa vogëla. Jo, ne të dyja të kujdesemi për këtë, se kjo është kalamo. Jam bebun. Po jo, je kalamo, çfarë bebi je ti? A jam bebun o Jo. Krista? Azalea, jam bebi. Oh, Sa kushte pas ka maj Azalea. super. E po, shiko. Hë. Unë do flek këtu. Ju të dy flini aty sipër sepse jeni çift. Qa çift? Po jo, Po Azalea. jo. Se je dhe e vogël. A gjynaf mja prish edhe fjalën Azalea, sa është e Jo, jo, ne jemi shok. Po ne ne të jemi si jo, ne të dyja do flem sipër, ky do flej blez të kolltuku se se meriton as këtu të flej. O okay? Kristo, po tash ja t'ja prishim Azalea, hajt, nuk fleme këtu, kjo gërhet, si Peppa Pigu. Gjithkohë si Peppa Pigu Jo, ban. Ti, ti gjuhë shkelma. Unë do të flesja ajo macja të Tomi Jerry se veç ulet edhe flen kështu, tash ç'a me bën? Po aty do flesh aty do flem sipër, okay? E po Okej, sleep, hajde, Alina. sleepover, a shumë herët me flet? Po, Besoj. po, flet tani, A a? mirë Azalea. Mirë, si tu shtis. Ua, sa bukur. Super. Dura, more, dura. Qa ke, more? Aty. Po në ku tulem? Ulu këtu ti. Ciao Azalea. Ose ulu në tokë. Ciao, ciao. Jo, aty do ulu ti ulu në tokë, more. Fli, fli, gjumë Azalea vogël. Ajo është pogonishte. Hej, a di, a di qa babi do bam unë? Duke. Fëmin do ta përdor edhe për dashuri edhe me ba palestër. Dy, tre. Hajde me mua. Dhe ja ka lejt. A ka burra shtëpia? Kile jeti, Azalea. 30. 30 mirë, që ke ta mashallah. O Azalea, plase. Azalea. A zë me meti. E po, sepse e parë punës, të tërë këtu jam budallaj. Ua, me Gjithë tu jena Po, budalla. përveç ju të dy. Po budalla. Ti e pak jena budalla. katër Po, orë ndërsa të tjetra, kam shumë fake friends. Ti? Po, dhe kur kam real friend, që më, i them mamin, a mund të bëj një sleepover, ata thonë jo, sepse janë të vegjël, po janë në të njëjtën moshë me mua. Po ti as mundesh për kujdes për veten më Azalea. Mundem, po kam merak. Po si mundesh, po kur thu mundesh ka bën atë, po pse me pyet mamin sa vjeç je? Je 8 vjeç më shaka, kupto ti duhet të kesh ambiciet e tua, duhet të jesh një person që të arrish në jetë. Pra ti na zgjodhe ne që jemi më të përgjegjshëm. Po, bri, sa vjeç je ti? 22, Ti dukesh 43. 43, ë? E vërtet. Po ke më shumë qejf. Mua po, Mu? Alvin. Apo mu? Apo mu? Apo Kristi. Mua. Azalia, e di si quhet ky emisioni? Jo. Që ta bëjmë si gjagjëz. Mami jot nuk le kurr me hëngër. E të prish dhëmbët. Haribo? Jo, Është diçka shumë është. afër. E ka Haribo, atë gjën e ka Haribo. She, Shaqiri komshia? sheq, Sher! Sheqer! Klubi sheqerit. Emi Dhe? Kjo është klubi, unë jam sheqeri, se unë jam Elsaj, a kupton? Jo, kjo është sheqeri, ti je klubi. E di çfarë do bëjmë ne këtu? Mm. Çdo ditë do bëjmë babysitting dhe kalamaja do vendosin se ku do shkojnë me ne. Ti sot për shembull zgjodhe sleepover fatkeqësisht Fatmirësisht. me një majmun. Po. Do futemi brenda, do futemi brenda. Okej. Hajde. Unë jam majmuni, kjo është banania, pa më. Hajde fut në mrena. E, po, a keni marrë pijame? Po. Jena gati? Po të shpejt, mrena shpejt. Ta shumë Mos u shtat asnjë mos me dal jashtë. Foto më mirë se erdhe. Do kënaqemi shumë. Po. Tani erdhi momenti me vesh pijamet. U, shiko Se një pijamat e mia. sleepover pa pijame nuk quhet sleepover. Është sa të bukura morë me zemra. Ua, Ua, kemi marrë edhe shumë ne. bukur. Kena Ne marrë. kemi ardhur të përgatitur. Unë do vesh to blut, Ali do vesh Jo, jo, rozën. bluet, bluet. Ore, do i vesh shumë blut. Po restu do dal me rozë tash. Kush po na shef ne? Si kush po na shef? Shkon të rrota A shef? ti je bjond. Ore, s'lidhje ka kjo. Po jo më do Mos blu. për ditë marrë fëmijët pa fajshëm. Do t'i vesh unë blu, okay? Jo, blu do t'i vesh Një unë. gjë dita si vesh blu. Jo, do i vesh unë se unë jam burri. Po lëshoj ta shoh sot te mur. Do vesh unë blu. Yeah! The way you move makes me wanna know your name. The way you talk makes me wanna just Çfarë ke? Më dekin sy nga tymi. Nuk e duron dot? Jo. Unë me zor duroj erën e djersës Kristit për ditë e puna. Ore ti, unë mbaj era dashuri, shifa, mbaj era dashuri unë? Dje? Pa. Oh, zote helmovi, do gjën sy, shit të lutu vajza. He, e keni parë të filmin kur ndezin zjarr edhe bëj i tregojnë histori të fiction, pastaj vjen një fantazmë nga mbrapa dhe i ha. A trembesh te nga këto histori? Po ku treme mu, unë jam e rritur. E rritur. Bëjmë një lojë. Nëse ti trembesh nga historia që do të tregoj unë ke për të hëngër këto patatina që janë shumë, po shumë djegëse. Unë as kam për t'i ngrënë sepse nuk do të E trembem. mirë, e shohim me atë Nuk histori. trembet. Historinë e asaj plakës të malit tek ky mali përballë, që kena në fillim kur është ditën duket bukur, po ti thonë se është një plakë e cila vjen edhe i pëlqejnë shumë natën këto fëmijët e vegjël, 8 vjeçar, që i lën mami me dy persona, me një djalë dhe një vajzë, dhe afër zjarrit të dy persona i zë gjumi, dhe në atë moment ajo plaka e maskume shumë e vjetër vjen edhe mbrapa. Na trembe! Veçon dhe marrë. Një fugjis mi! Aty! Kështu që erdhi momenti me patatinat, e, qesh, mund shëgojnë plot, plot. Futi prova. Provoj, provoj. Jepi, he, jepi. Janë shumë djegëse, të provoj dhe unë. Provoj pak, provoj. Një po stremem, tha Zalia, jo po jam e rritur, jo po... Jo po unë jam e rritur, jo po unë jam e pjekë, jo po unë shoh filma, jo po... Ha, pra më Zalia, qa ke? U more flake, more flake. Po Zalia, beson ti që ekzistojnë fantazma? Jo, më vu vetë. Azalia merr racionin. Bëri se e dogje për vëllove! Merr Azalia. Ore ti! Merre se na duhet që syt. Merre, merri. Oh, dollar. Aj bravo, t'ja jep Azaleas! Aj vet! Azalia, më të trem, do me putu ti. Është djegëse! Më të rrojë, na duhet që syt. Na duhet që syt. Çu ke kjo atë plakën, çu ke kjo? Çu ke kjo atë plakën? Si pa plakën? Si plot. Ne, ki ke frikë, e? Jo. Ne, ke frikë, vjen ajo plaka ti. E, pra, vjen, vjen Ajo plaka. do një më të frikshme. Ka qenë një vajzë që i kishte emrin Kristo. Wow! A shef sa frikshme është, vetëm ta kesh emrin Kristo është e frikshme. Shiko mua, jam e frikshme unë? Unë jam yll. Princesh, jam të princesh? Ka bë make-up se tregoj ju nesër des për çuar. Mirë se erdhët te klubi i sheqerit. Performanca e radhës do të jetë një karaoke nga Aldi Gjoka, Zjarr Batalioni. A e din sa shumë të dua, a e din, a e din. Pa ty jetën nuk e dua, a e din, a e din. Sot unë jam me gocat, bye bye ti. Sot unë jam me gocat, bye bye ti. Sot unë jam me gocat, bye bye ti. Sot unë jam me Bo, bo, stop, gocat. stop, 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 stop. E kuptoj, e kuptoj që është shumë e vështirë ti jesh një femër që s'di të knosh. E kuptoj se ndoshta ke edhe pengjete që do mu bë këngëtar, po me zor nuk bash, unë vë një 5 ty dhe një ti ishe si me qenë një orë me vonesë me vajza, a ke mësu tekstin për sot? Jo. A ke mësu? Si jo, çka ke si qesh pro? Po. Shko shpejt aty dëni mi kamas, mi kam me shpina nej, hajde. Këtë do këndojmë. Mos vazhdo me gjuhë. Shtarshe, shtarshe, e, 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 çfarë po bën? Ku je? Ore, çfarë po bën? Jo, çfarë po bën? Aki, aki, nuk ka jam taj. Hajde, Azalea! Në të gjumë. Po, po. A fitova. Gjiti like, gjiti like. Gjiti like, gjiti like, gjiti like. Fitova. A e të shumë A fitova unë? Fituesi. Këtu jemi në sallonin e klubit të sheqerit. Ne marrim çuna dhe i lidhim. Jur, Po lëshoj më. Po s'jam unë për këto punë më. Jam Don Gjoka i Lezhës, jam padrino i Lezhës, lëshoj. Lëshoj, po ça ça do bëj unë këtu? Qa? Ça do bëj unë këtu? Tani do të të lyem me make-up. Make-up, do me në me ly me make-up jo. U bat jo, me na ly. Me çfarë fillojmë Azalea? Me eyeshadows. Ja, të Ka shumë nga rëpti. E, bo, mërë ti, jo, Sa ashtu ngjyre? është mi e vogël. Ngjyra, sa ngjyre do i dashur? Qa ngjyre, më po hiqi? Roz, roz. Hiqi më këto se s'do bëj këto në. E, hiqi këto, bro. Boll, Filloj me roz. boll, Me dhe boll. filloj me rozën. Mbu. Filloj me rozën. Oh, Luja, luja. Shakari. Au. Ish babare, bari bare. Au, shash ke bati. Atëherë tani do vendosim xixa. Shaj pak dur. Po të bëjmë gjë. Hiqi. Jo, re, Hiqi, hiqi, nuk i baj to. Po çfarë mund ma em Don Gjoka padrino i jo, Lezhës. nuk e. A jam shembulli. Po jo. Oh! Oh! Po të daj kështu unë po më hiqe. Shumë bukur. I bëjmë pak lip gloss? Lip gloss? Po, di vendëm. Çfarë do bëjmë tani? Thonjt. Qa thojsh Do mor? bëjmë thonjë. Jo, E kam bërë, hajde të kam. Jo, jo, nda që thoj të kam. Okej, hajde. Do nëse të kam. Vazhdo thoj të kam si. Jo, Azalea, i bëjmë këmbët erë. Vazhdo, vazhdo. Po hiq jam. E, kur të veç çorapin, e, vazhdoni, vazhdoni. Je sigur? Vazhdoni, vazhdoni, ja, thoj të kam. Hiqa, jo hiqa ti, Azalea, ti kërkove ti bëje. Pa merak se dje i kam vesh. Dje i kam vesh. Shif, ja, i kam bardhë dhe zi, i vesh edhe me këpucë bardhë dhe me këpucë zezë. Shif. Ja, hajde mbaj të dyja, ti janë dhe unë. A, bro, a, oh, jepi, jepi, opa, opa. E, jepi. Që ju zë gjumi direkt, ju. Ju zë gjumi direkt, ju, vazhdo, vazhdo. Po, që më zuni gëtë. Ah, më zuni gëtë. Më zuni gëtë. Na u kontraktu kamerë. Oh, oh, na. Fal, A a bëni i dhe lanë me teste enësh? e, a bëni dhe depilim leshi gishti kamerë? Shpi. Do t'i laminor si vetullat e tuja, nuk krep. Hajde tani bëj ata se ti doje t'ja Po bëj. bëj ato. Pse s'po ja bën ti? Merrni dhe ndonjë sharr. Keni Ja, sharr ja. elektrike, ba të thoj i vogël i gishti kamerë. Okej, do e marrëm për. E, Kristo. Shif, po Kristo sa ke? E, mos se sa është për ty kjo. Nuk ka për ty kjo, hiqe, hiqe, që e heq unë. Nuk ka për ty kjo, që e puth unë. Nuk është për ty. Hajde, ja bëjmë thonjë tani? Sa ka kokën Kristo dhe i ka mund pa pllakën gishtin e ma Por kamerë. ti nuk i hyn, nuk i hyn. Hajde lyem pa ato. E, lene, lene, se unë s'jam për këto punë. Hajde, hajde. Hajde. Lene, Po pa, gati. Nuk jam për këto punë, se më kili cilun. Mos lëviz. Më kili cilun. Nuk i futa, nuk i futa. Oh, që t'u ba, mor? A, a jena të votu të KQZ-ja këtu, a qa ka këtu? Ore, do harxhosh gjithë manikyr, si sa gishti. Një sekond të fusim pak këtë. E, fute maj Kristo. Ke ndonjë preferencë për xicat? Sot unë jam me çuna. ah, ah. Okej, vërë? Isha ma kam, ma molle. Unë jam dragoj. O, Aldi, rri më burr. Am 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 am. Vërë? Am am am. Po hiq. Hiqe se se, o, Kristo, se shi si azi. Mos e ve, mos e ve, hiqe. Ore, nuk do vrit ju bën këtë budalli që unë ju. O, Zali, O, Aldi, nëse nuk të pëlqen, hik. Kjo është poveri jonë dhe ti duhet bërë si gocat. Nëse nuk të pëlqen, hik. Hik, hik, hik. Unë jam Don Gjoka padrin i Lezhës, nuk vjen se e dërti. Pa e që fëmijë du të kenë detyrat e veta, mos mu marrë me, me punë që s'ju takon. S'ka faj mami që nuk... Nuk ka faj mami që... S'ka faj mami që nuk e bën. Askush s'më donë. Do ham ca sheqer ka? Okej. Han. E, si ka ndryshu kohët. Ku bënte fjalë para sa viteve me qitë fëmija jashtë? Pa e më se kanë edhe ato qefin e vetë se dun me ba gjanat e kohës, pas... Ora, puna se si toleroj unë, a kupton, se jam një njeri si kam i farë reputacionin në vendin ku jetoj, a kupton, se dikush tjetër edhe i ban se fundja fëmijë janë, femra janë aty, hajt për respekt, rrin aty, po tashi... Do të ruaj edhe unë atë sedrën time, egon time, ma mirë këtu në errësinë, të tha ftofti se sa ti të ba budalliqet atyne. Ku bate fjalë para 20 vjeç me ba kështu, dërr vër hyte burrë shpi, aty, qetësi, supa, gjella gati, tash të të vu, të të vu sfungjerin të thojt e kamës. Mirë se unë tregova edhe pak i shka, si kisha la kamësat, që në moment që hap ajo aty, a, tak, i ke shakull në gjumë ata. Ama shyqyr që iku se na lodhi na bëri të rrëmuj. Për zotin. Vetëm goca tani bëjmë çik muhabet gocash. O Zalia, ç'ke qejf ti të bësh kur të rritesh? Unë që bëj një youtuber. YouTuber, si unë. Po ti pse ke kaq pse nuk e pëlqen Ardin? Ai se sa i keq. Mirë se s'është aq i keq, po tashi. Të pëlqen thjesht me të. Jo, thjesht ma tharon ai mua, ma tharon se bën sikur është më i mirë, bën sikur është Don Gjoka Lezhës, bën sikur kam shumë inat kur çuna të bëjnë kështu si më të mirë si padrona. Dhe ai kështu bën, bën kam inat, do të tregoj që jam unë më e mira, se unë jam diva. Qa është ai, apo që s'është ai? A, të pëlqen ato? Po, janë shumë të mira. Kush ngjyrë pëlqen më shumë? Më pëlqen ngjyra e kuqe, por mami s'më lejon t'i ha. Pse? Sepse kam alergji. Ke alergji? Po, ç'të bëjnë ty ato që ke alergji? Po janë bëjnë me pulla, ja. E ma dje më bëjnë edhe më merren më të mbi për të vjellë. Po, ti seriozisht e ke tani ma thua? Po! Po, s'ma them përpara? Harrova! O, Aldi! Aldi të bëj kohë trupi ka alergji. Ka punë. Që ka po alergji? Këto kam i bërsa. Po si hangre? Po harrova! Po si harrova, hajde qa villi, villi, më në villi, hajde. Hajde, më në villi. Po ti kisha të fit mendja. Qa ke? I të prank! Po pse të allesh mërë gjaq? Prandaj A, jo. sleepover. A bot bosh kjo? Jo, më qa Prandaj sleepover. Qa mi bot, është për nesë Prandaj sleepover. Me gjete me kam mutall. Me gjete me kam mutall. Mblidhi gjanat, mblidhi o gjatë gjanat. Jo. pa, mos na Hajde, streso. hajde në derë. Mblidhi tash, po, tash, u knaqe. Qeshë me lot, u shkrim ma deke. Si, po vetëm ti do bësh prank, po ne. Po hënë ju se të një prank ishte, por për të sjellë modin, mora ta skinke për ne. Ti ke këtë, sepse je një pinguin i bukur dhe i lezetshëm. Ti je kapibara i shëmtuar me hun të gjatë dhe gojë me një dhëmb. Kush ka pi bar, mër? O, Aldi! Qa thot kjo ka pi Ndërsa bar? unë jam panda. E ja të bëjmë skincare. në prauda. A ki pa kongën? Po shoh Alti, së pyti njeri për të kënduar. E ja të fillojmë me skincare. Me ta fëmijë 8 vjeç ke pi bar, veç në Shqipëri në. Wow. Qa ke, më pi, qa ke? Mos Qa ti thot, ta edukoj unë? Po. E më thysh edukate shoqërore. Po qepeni ju të dy qepeni më. Vini të pushoni. P U S O N I. N A Q A V E K O K N. Okej. E ati hapi. Oh, Që janë këto më? po këto si thjesht hape ti më. I vike era kësaj si krisë dhe ditën e hanë. O, shumë e ftohtë. Si zemra Kristët e ime. Oqe, oqe. Pinguin me dy goja je. Shumë bukur edhe ti. A, bukur. Që do rrimë të rrë? Bakari dhe së ndëshë në panda. Ai drejt që malë se bam një ta kishim ba një shi sa e mirë. Po shishe lërë qof, me dalë më budalla se ti. Natën Kristo, Natën Azalea. natën Albi. Natën Azalea. Natën Kristo. O Kristo, natën. Natën Aldi. Natën pra natën se s'po të kërko kush gjatë ditën. Aldi, kush Azalea? Kush? Azalea! Si të poshtë, do jenë në banjë. Nuk është! Qa ke e moj? O shok një herë ja. Po ku ka me qenë, o Kristo, hëc i herë. Azalea! Azalea! Ku është? Azalea! Ku është o Kristo, është kuna ne? Shifi herë, shif. Azalea! Ku është, po je, shifi herë këne. Azalea! Shif pak, o. Nuk është! Azalea! Shif pak anete. Nuk është! O, Aldi, Azalea! po ku më ke sy gjithë natën? Po, a, a do ruj unë? Është përgjegjësia jonë, pra si atë të do ruj? Kam punu datën në i herë. Shif pak anej sipër, shif. Nuk është! Nuk është, o burrë! Shif pak sipër, këtu Azalea! O Kristo, shif edhe pak anej ka ullit poshtë. Mos ka dal jashtë e ka ngatru atë. Azalea! O Azalea! Kristo, eko, po du të me pa dhane, shif edhe këtu poshtë. Ku je, mor, ku është? Ku është për vajza? O Azalea! Si ku është, o Aldi, ishte përgjegjësia jonë? Ti vetë GPS, ku ta di unë? O Azalea! Mos ka këtu të pemë, punë. Azalea! O Azalea! Ora, interesi sa ke hum një kalamar! Po se ka, unë e Ti e humba. humbe! Ti e humbe, Po ti e humbe, kush e humbi? Ai si të flet gjumë, si Po unë? ti do ta ruaje! Ai, Ti e ke atë. Jo, ma më zuri gjumi! Po mua, zut me flet gjumë. Ka flet? Jo, Azalea. Mos ka ngatru kioskën, mor. Azalea. Po ishto ai një detyrë nuk ta lë, një detyrë nuk Nuk ishte detyra ime, ishte detyra të dyve, ishte detyra të dyve, ishte detyra të dyve, të dyve. Si ishte të dyve, ishte jo. E të dyve. Shua ku me i përgjithësi nuk e mund, do të ke vest keq. Nuk është faji im, nuk është faji im. O Azalea, Azalea! që do mi thënë shtëpisë, që do mi thënë babësve, që do mi thënë? O më baba, të stresova Po që më shumë! stresu, stresu vetën, mos rritë gjujt. O Azalea, mos e fut, mos e fut kontneu, bu. Mos ka ngatru kioskën. Azalea, O Zot! ku a fëmija tash, haj, që me Qa do t'i bata? thush mamit vet? Unë? Ti pra Apo ti, ti? ti, Unë ti, apo ti? Po ti e kishe përgjegjësinë, më Se vonë. unë e kisha përgjegjësinë? Po pse kam unë? Po te kishim të dy. Ai si do fleti me ta? E ke isha dhe ti me Pa ne. vajt, më Isha shko ka dhe për te me ty. Po pse po qet çun me këtë rri me ty? Po me mu do rritë. Ore ti je interesi. Po nuk ka punë terezi, mos ka Ua! punë. Se ku ta gjej? Ua, me shumë pas fëmijë ti more. Tash ai tu më dal avokati i fëmijëve ti. Gjej fëmijën ku e ke lënë? Gjej ti ku është, ku ta gjej unë? Po qa keni që më tisni? O Azalea, ku je moj Azalea? Zoti mas. Kena gjysuar tu të kërku më. Kjo është hera fundit që unë bëj emision me ty. Po mos kishe bërtit se e qove dhe prej gjumë. Dhe me kë me ty, ti je më kalamos e fëmijët. A jam ma kalamo. Po më kalamo A je. ikim për Tiranë pra. Për Tiranë do Ec, ikim. pra, s'ke- As nuk ka një episod të Po ku je dytë në moj këtë Azalea? emision. Na të qej kjo të bërtit se e ka dhe zonin e vogël. pa. Hajde Azalea se do ikim Tiranë. Do ikim. Qa me ikë në Tiranë, këta me fut në burg këtë krisëllin.